E unë kisha me pyet kryeministrin sot, a e ke pas gabim atëherë, apo e ke gabim sot? Ok, mba se do eshe në Facebook të ATV-s këtë pyetje drejtuar publikisht edhe vetë kryeministri Kurti në Facebook, por në këtë studio, mbrëm, kemi pasur shefin e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimos Kusari Lila, që e ka ndërlidhë procesin që po e ka lënë tani kjo qeveri me dialogun dhe me të kaluarën. Ajo tha ndër të tjera se Kosova po i paguan edhe diskutimet e Hashim Thaçit për ndarjen e Kosovës, pra degradimin që e thuan e ju sot, ajo dje tha se në fakt e kanë bërë qeverit e kaluara. Në të cilat Mimoza Kusari ka qenë ose ministre, ose zavendës kryeministre? E, tash, her ka qenë, her s'ka qenë, po, këgja gatë është në pushtet, është fakt. Por, a ka posur pozicion më të fuqishëm atëherë Kosova, apo ka tani, me Hashim Thaçin, apo me Kurtin? Unë këtë pytje kisha mi abo kryeministrit, a është me fuqishme Kosova sot, apo para një viti, para dy vitesh, para pes vitesh? Mos harroni, Kosova ka fituar shumë. Ne kemi fituar lirin, kemi fituar pavarësin, kemi fituar më shumë se 100 njohje, kemi fituar antarësimin në 10 organizata rajonale dhe ndërkombëtare. Mirë po, këto fitore i kemi arritur në një koordinim të ngushtë me aleatët tanë, gjithmonë duke punuar për fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Por a ka pasur pozicion më të fuqishëm Kosova atëherë apo ka tani, nga perspektiva juaj? Rrethonat janë më të lehta sot. Rrethona më të vështira kanë qenë atëherë, sepse atëherë Rusia ka qenë shumë më e fortë. Rusia ka qenë, si themi, lojtar i rëndësishëm në relacionet transatlantike. Ndërko që sot Rusia është tërsisht e përjashtuar, unë mendoj që sot është shumë më lehtë që ta mirëmbajmë dhe ta fuqizojmë subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës, se sa që ka qenë para një viti, para dy vitesh, para pes vitesh, para 10 vitesh. E ne këtë kontekst të ri gjeopolitik nuk po e maksimalizojmë duke kërkuar një marveshje me njohje në reciproke, por po mereme me targa. Ky është problemi, ky është shqecimi i Partisë Demokratike të Kosovës. Ok, një përgjigje diplomatike, kështu të ndryshe pak më tërthora zi, por a është krejt PDK e a shqecuar njësoj si ju? U folë shumë për një status të nënkryetarës e Prishtinës, e aderuar ishtas në gjirën tuaj partijak Donjetë Saqiu. O ta shokur dëshmojë dashnia për shtetë, Besa dhe leadershipi bashk. Kështu të pak të në ka shkruar Saqiu për çka dhe pati polemikat të shumë të online dhe ju keni pasur me të shumë të pra cila është qështja? Jo, sinqerisht e kam, kjo është, dhe më thonë tërë kjo situatë më shumë fletë për një obsesionim të opinionit publik me nënkryetarën e re të komunës së Prishtinës se sa për substancën e asaj që nënkryetarja Saqiu ka thënë. Sigurisht që ne jemi bashkë për Kosovën dhe këtë e thot edhe Partia Demokratike e Kosovës çdo ditë, këtë e them edhe unë. Unë drejt e kam thënë